Nuk ka asni, asni koordinim mes shqiptarëve të Shqipërisë ose të Kosovës, se gjithë jemi një skuadër, po nëse normal prezenca Lorikut ishte shumë e fortë, po ne jemi skuadër edhe punojmë njëri me tjetrin për kombëtarin, domethënë Spanja dhe Italia janë skuadra shumë të forta, thonë se janë më të mirat në botë, po derisa të zhvillohet ndeshja, janë më të fortë. Pastaj duhet kanë presion ata për me konfirmuat ato. Ne do provojmë normal me fitu lojen, po e dim se do jetë vështirë, po nejse punojmë edhe japim maksimumin. E normal që nuk shkojmë atje me një menim se do hupim ose na gjatë negative. Do të me nuk dihet kur. Mujmë edhe ne mi jopë disa probleme Spanjës dhe Italisë edhe ato e provojmë. E kam pas edhe kontratën, po kam pas disa oferta për mu largu nga Empoli. Prezidenti ka bë maksimumin për mos me më largu. Mi ka pësë plëcu edhe dëshjet e kontratës edhe kemi vazhdu kontratën në 4 vjeqare me një objektiv të njejtë, dhe me thonë mund gjitë prapë në Serie A. Mercato dhe me thonë është mbyllo tani edhe objektivi jem është me pru prapë ekipin në Serie A. Trajneri ka ardhur pa një ndeshje me Ternanën, po rashi i e nuk marrëm ndeshjen, edhe herës tjetër nuk s'kena pas kontakte, kështu. S'pretendoj gjanë se jam i ri, hera parë si vi këtu me këmtaren, gjëse unë jam dispozicion në trajneri, gjëse trajneri më vend fushë, unë jam i gëzuar,